Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta shqiptare çelët me titullin OSBE 2 miliardë euro të pista në qarkullim. Intervista Borhard, kanabisi rrezik, mund të blihen deputet. Proteste e Partisë Demokratike, Basha, nuk ka pazare, por qeveri teknike. Rama mbledh sekretarët, Meta, dialog me opozitën, zgjedhjet e Vetingu me rëndësi. Qeveria miraton rritje pensionesh për 600.000 vet në qytet dhe fshat. Zbardhet vendimi në fuqi nga 1 marsi, vendosen tavanet minimale dhe maksimale për llogaritjen deri më 31 dhjetor 2014. Testimi, pikët për 820 mësues në Durrës, Berat, Dibër dhe Elbasan, renditja e plot. Intervista, krimi i dy fisht, i jati, djalin dhe nusen, i vran. Nuk e besoj që Fatbardha i ra me dru në kokë dhe helmoj veten. Babai i 27 vjeçarit, Avni Tora, qasti kur e mësova ngjarjen. Nga Monika Shëshori Stafa, botohet artikulli Opinioni Ditës, edukimi për median, një përparësi kombëtare. Nga Liza Luiz, Frexit, një anarki financiare franceze. Personeli akademik, ja drafti për rritjen e pagave, zbardhet vendimi. Replikat, Fleckenstein, jo pralla me Soros, Partia Demokratike në Parlament, Berisha, mos u ngut. Vëzhgim, si shihen protestat e Partisë Demokratike nga brenda kryeministrisë. Garda shton masat. Pronat në Korçë dhe Pogradec, statusi për çdo dosje në Agjencinë e Trajtimit të Pronave. Lista emërore botohet në brendësitë e Gazetës Shqiptare në numrin e sotëm. Gazeta Panorama, që letë me titullin Pensionet, zbardhet shtesa për 16 kategori. Vendimi i plot. Qeveria miraton vendimin për indeksimin me 3%, kategoritë që marrin deri 758 lekë shtesë në muaj, nuk ka më pension në 15.164 lekë. Fleckenstein dhe Han kundër bojkotit, Basha, parlamenti në çadër, Meta, parlamenti nuk ka kuptim për opozitën, dialog për integrimin. Rëfimi ish deputetit të Partisë Socialiste, si më qëlluan me pistolet nipat e Arbendokës të veshur policë. Fletë nën kryetari qarkut Lezhë Agostin Marku, plumbi më rëshqiti në balë, biseda me Ramën dhe Tahirin. Ametaj tregon afatet e amnistisë, ligji i ri, 120.000 makinat që ufshien taksat e papaguara. Intervista, çifti i vdekur në Pogradec, fletë baba i djalit, i kanë vrarë. Drejtori i teatrit, Ervin Quli, miqësia me Ndrenikën, më kërcënuan familjen në mes të natës. Panajiri karierës, rektori Malej, luarasi, bileta drejt suksesit. Me maturantët, një opinion nga Fatos Lubonja mban titullin Si e mbështes protestën. Nga Dritan Shano, integrimi apo dezintegrimi i Republikës. Nga Ilir Qumani, rofshin e qofshin, partit mbi të gjitha, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli, pensionet, rritja për 650.000 vet, vendimi i plot, kategoritë përfshira në shtesën e miratuar prej qeverisë. Përfitimi merret nga 2 marsi. Sa do të shtohen pensionet minimale dhe ato maksimale? Fitojnë edhe ish ushtarakët. Punojësit e ish kooperativave dhe kompensimet, ja sa do të rriten sipas skemës së re. Ndryshime për suplementaret. Një opinion nga Mehmet Bislimi mban titullin Demarkacioni, toka e Kosovës, peshqesh vizash. Kontratat hapen edhe 2270 vende pune, ja ku do të aplikohet. Afrohen zgjedhjet, vendoset rritja të punësuarve në administrat. Tabela sipas ministrive ku do të pranohen dokumentet. Vetvrasja në Pogradec, babai, djalin e nusen mund t'i ketë ekzekutuar një person i tretë. Zgjedhjet parlamentare, Rama deputetëve, monitoroni zonat ku lëvizja socialiste për integrim është e fortë. Krerët e koalicionit kërkojnë ashpërsimin e luftës në bazë. OSBE, 2 milion euro të pista rrezikojnë blerjen e deputetëve. Vetingu, Fleckenstein mbron Vlahutin, Berisha,
Për ndikimin e Soros kam prova. Bisedimet për rikthimin e opozitës në Komisionin e Posaçëm të zbatimit të reformës në drejtësi. Intervista, vrau kunatin, rëfimi plot në gjykat, vinte i pirë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, qelet me titullin Alarmi OSBE-s, Borhard, qarkullojnë 2 miliard euro të pista, mund të blien deputet. Proteste opozitës plotësisht legjitime, po ashtu dhe kërkesa për qeveri teknike, por ajo sa legjitime është dhe një rezik për reformën në drejtësi, pasi sjell blokimin e procesit të vetingut. Ky është vlerësimi që ka bërë mbrëm kreu i prezencës së OSBE-s në Shqipëri, Bernd Borhard. Bashat e protesta, pa qeveri teknike nuk ka kthim në kuvend. Përplasja, europianët kundër bojkotit të kuvendit, ja si përgjigjet Partia Demokratike. Eurodeputeti gjerman Knut Fleckenstein i kërkoi Berishës që të lërë prallat sorosiane. Përgjigjet Berisha, kam dokumente. Fleckenstein kërkoi gjithashtu futjen e Partisë Demokratike në kuvend, ja si përgjigjet Basha dhe Topalli. Tri deklaratat, ndërhyrja e Metës, kuvendi nuk ka kuptim pa opozitën. Kreu i kuvendit Ilir Meta distancohet nga palët politike dhe kërkon dialog në parlament, ndërsa jep të drejtë shqetësimit të opozitës për zgjedhje me standard më 18 qershor. Krye parlamentari, vijimi reformës të drejtësi me transparencë dhe garantimi zgjedhjeve të lira, kusht për integrimin e Shqipërisë në bashkimin e Europian. Ngërsh që cikli karikaturave nga Bujarë Kapegjiu, Darka pranë qadrës, Ramës dhe Metës do ngez buka në fytë. Vendimi, qeveria miraton faljen fiskale 91 miliard lek. Një koment nga Naumara mban titullin 7 këshilla për të qenë nacionalisht korrekt. Nga Kristal Gjaro, mos i meni seriozisht ata që lidin drejtsin me sovranitetin. Nga Gentian Gaba, o Cezar ose Hiqfare. Pazari i ri, New Deal, rifitimi i shtëpive të kultit si rilindje urbane e vërtet, shkruan Arban Minelli në faqet e gazetës Mapo. Në brëndësi të kësaj gazete, sot është suplementi Mapo Sport. Prezantohen fanellat e reja, Duka, apel futbolistëve, impenjoni. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf, rilindja u fal 91 miliard lek hajdutve. Vendimi i qeverisë për të falur gjobat e njerëzve të lidhur me rilindjen është antiligjor dhe ka për qëllim grumbullimin e votave më 18 qershor. Reagojnë bizneset, po ndëshkohen të ndershmit dhe po fitojnë abuzuesit. Fadil Kepi, trajtimi pensionistëve, kushtet e përfitimit të pensionit suplementar për generalet e ushtrisë, policisë dhe postet e njësuara me to. Si mund të marrin emigrantët pension në Shqipëri, lejet e lindjes, sigurimi vullnetar e tjerë. Nga Suleiman Abazi, botohet opinioni me titull Rehabilitimi kriminelve një turp. Nga Bedri Çoku, kriza morale në Shqipëri. Kreu i kuvendit Ilir Meta, takime me kreun e Komisionit të Politikave në Senatin Italian, prioritet vetingu dhe zgjedhjet. Institucionet amerikane, partnerët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan dhe Evropën Lindore, bëjnë gati dosjet për emra dhe financimet e Soros. Kamerat e policisë u blen 5.7 milion euro, por sot ka vetëm një copë për çdo 8 policë, abuzimi me çmimin dhe cilësinë. Skandalet në universitete, organet e hetimit kanë të regjistruara mbi 3.640 dosje me denoncimet dhe aferat korruptive të pedagogve. 3 milion për të bërë pedagogi jashtëm, 30 milion i brëndshëm. Nga 1 marsi hynë në fuqi vendimi i ri i qeverisë, indeksohen pensionet e pleqërisë të minatorëve, veteranëve, ushtarakëve, pilotëve, invalidëve e tjerë. Ja sa do të jetë minimumi të ardhurave mujore. Sporti në Telegraf, flet presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka. Fanela e re e Fatit, një zgjim nga e kaluara për kombëtaren. Botërori 2018-s, ndeshja në Itali dhe kandidimi si antar në ekzekutivin e UEFA-s. Ministrja Nikola, kjo është fanella e ekipit të zemrës. Shafet Gjici dhe Refika Lili, objektivat e ekipeve tona. Mozaik dhe aktualitet, Gaqo Veshi, Zhabjakët e Moçalit dhe Dritoro Agoli. Agron Fico, një lato me 200 fashist. Bernard Zotej, marshimi brigadës së parë sulmuese. Shafet Ramoli, atentati 20 shkurtit ndaj Zogut.
para infarkt, ja 8 mënyrat për të mbajtur zemrën të shëndetshme, roli i stresit, diabetit dhe dietës, janë tituj të faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita qelet me titullin Një letër gruas së Lulzim Bashës. Dy vajzat e Raimondës që porritën pa baba në Lezhë dhe dy vajzat holandeze të Aurelës. Në bulevardin e Tiranës, eksaktësisht mbi vendin ku u vra në 21 janar babai Amelias dhe Mentilës, është ulur dje Aurela, gruaja e vrasësit. Ekskluzive intervistë Mojkom Zeqo, ja pse nuk do të ketë qeveri teknike. Vargjet nga Arben Duka, po i shkruaj edhe unë shoku Ilir Meta. Pensionet, rritja e plot për secilën kategori që nis nga 1 marsi, indeksimi pensioneve, detajet. Formula e re për fituesit në mjekësi, për dekorimet e përçarjes kombëtare, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Koha Jon, Ilir Meta, kuvendi pa Partinë Demokratike nuk ka kuptim. A e din Meta Rama se plani opozitës nëse nuk ka qeveri teknike do jetë që ditën e votimeve më 18 qershor do të ngrem popullin opozitar për të bllokuar çdo qendër votimi? Lulzim Basha, nuk ka kthim në parlament pa qeveri teknike. Ambasadori OSBE-s, mbi 2 miliardë euro nga droga në vit, mund të blejnë votat më 18 qershor. Editoriali sotëm është shkruar nga Frok Çupi, mban titullin 4 stade në ditën e 5 të protestës. Një koment nga Gëzim Boçari, shteti demokratik nuk realizohet duke anashkaluar kushtetutën. Replikat Fleckenstein, Berisha të mos flasë më për prallat sorosiane. Projekt ligji, ministri Arben Ametej, ja cilat detyrimet tatimore dhe doganore falen. Transporti urban, Veliej, shërbimet të mirë për qytetarët, tani paguajnë më pak. Kryeministri Rama, Bashkimi Evropian të mos ofroj fonde vetëm për ndërtim burgjesh. Debati, Petrit Vasili, bordi operacionit monitorimit nërkomtar antikushtetues, nuk mund të ketë informacione sekrete. Sot, 70 vjetori vetvrasjes së Stefan Zweig, fundi hidhur i gjeniu të letrave Stefan Zweig, shkruan Albert Vatej në faqet e gazetës Koha Jon. Gazeta Sot, Fleckenstein paralajmëron Berishën, nuk shpëton dot. Reforma drejtohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian dhe jo nga Lund dhe Vllahutin. Berisha dhe Topalli i përgjigjen Fleckenstein, mos paragjykoni, por hetoni rolin e Soros. Jetojmë në demokraci dhe jo në diktaturë. Klosi dhe Ngjela, sulmet e Berishës dhe ambasadorëve nga frika e reformës, po tenton të mbrojë llallën dhe të korruptuarit. Meta i pret shpresat Bashës për qeverin teknike, fton Partinë Demokratike të rikthehet në parlament, zbardh takimin me Ramën. Të gjithë ndërkombëtarët kundër Partisë Demokratike, Johannes Han thirrje të ndalet bojkoti kuvendit dhe të mos pengohet vettingu. Qeveria miraton vendimin, rriten me 3% pensionet, janë 20 kategoritë që përfitojnë dhe shumët përkatëse. Zbardhet ligji, falen gjobat për individët, bizneset dhe makinat, ja kategoritë e plota që përfitojnë. Lalla intensifikon luftën dhe i Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Lefteria Luzi rrezikon të merret e pandehur. Dyshime për ndërhyrje në formularët e dekriminalizimit. Rama mbledh koordinatorët, vijon kritikat për mobilizimin e bazës, diskutojnë opsionet për rikthimin e opozitës në kuvend. Basha humbet shpresat tek Lëvizja Socialiste për Integrim pas darkës Rama Meta. Shpërthen në akuzën dhe kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit. 40 zyrtar procedohen penalisht, falsifikuan formularët e dekriminalizimit në listë politikan dhe një drejtori tatimeve. Deputetët në panik, Bashkimi Evropian kërkon largimin e spiunëve të sigurimit nga politika, monitorim hapjes së dosjeve. Një koment nga Ilir Vata mban titullin Janë po ata të djeshmit. Nga Besi Bekteshi, rreziku euro-amerikan për çadrën, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë veçon titujt Apeli Brukselit për opozitën, lërini prallat me Sorosin, futuni në kuvend. Fleckensteinit i nxjerrin dhe një dashnore në Tiranë, ndërsa Berisha i vërsul erlën e famshme Arban Axharës. Bamir Topi shpërthen pas akuzave të Berishës, është shpifarak universal, i gatshëm për luftë me Amerikën.
si po manipulon Partia Demokratike protestën e zharzës, njeriu i bashës në krye të grupit. Reportazhi BBC, trafikimi i vajzave dhe grave nga Shqipëria. Përball Sali Berishës, nga Mirobaze botohet editoriali Vajzat e Aurelës dhe Vajzat e Raimondës. Nga Lorenz Vangeli, opinioni për pasqyrat dhe fytyrat, por nuk ka as djaj dhe as engji. Nga Sokol Balla, bashës nuk do i ofrojnë asnjë darkë me mishkeci në Strasburg. Antena brenda familjes, ditari Megi Pjeshkës, si e përjetova protestën e naftëtarve në Çadër, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, protesta në Shesh, Rama në Kafaz. Në Shesh, qendresa e protestuese po e nxjerr dhe më qesharak një kryeministër që po tregon për ditë se është i papërgjegjshëm. Basha me studentët, kërkesa për zgjedhje të lira nuk mund të negociohet. Republika e Krimit po merr fund. Në ditën e 5 të protestës nga çadra e vendosur në bulevardin Dëshmorët e Kombit, kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ju drejtua studentëve, duke thënë se Republika e Krimit po merr fund dhe se vendi do të jetë në duart e tyre. Ish kryeministri Berisha i përgjigjet Fleckenstein, ja provat që Soros i po dëmton demokracinë në Shqipëri. Ditari i protestës nga Meli Fasko botohet rezistenca popullore, sinjali që fundi i Ramës është pranë. Nga Jorida Tabaku, pse protestojmë dhe një përgjigje Ahmetajt për taksën e shesht. New Europe godet sërish, po mbrohet korrupsioni, nuk po marrin përgjigje për megavillën e Vllahutinit në Tiranë. Kriza, në Greqi po përgatiten për masat e reja kursimi. Forum, nga Leonora Laçi, botohet artikulli Tirani ra, por jo Tirania. Intervista Walker, NATO po ndjek me shqetësim propagandën dezinformuese ruse në Ballkan. Një analizë nga Chris Patten, mban titullin Populizmi përball medias. Një dosje nga Kastrio Dervishi, sjell proces verbali, formimi qeverisë së 22 shkurtit 1991. Ramizalia ministrave të tij. Tani duhet të dukemi se po bëjmë politikë të re. Janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Ballkan, vendimi, krijohet kadastra digjitale, Rama, si do gjenden pronat e humura. Zgjidhet problemi prishjes së dokumentave, ngatresave dhe konflikteve. Të gjitha ndërtesat në territorin e Shqipërisë do dokumentohen me koordinata të sakta. Rritën pensionet, 619.000 përfitues në të gjithë vendin, në fuqi nga 2 marsi. Lista ishte të përndjekurve të gjallë që kanë marrë vetëm një këst dhe që duhet paraqesin dokumentat. Qeveria miraton amnistin, falje në dy afate kohore, Ahmetaj, detyrimet që fshien dhe kategoritë përfituese. Proteste opozitës, Han i ashpër me çadrën e Lirisë, Mogherini zbarkon në Tiranë. Amnesty International, 20.000 shqiptar kërkojnë azil në Bashkimin Evropian, në Burgje ka tortura. Marveshja, austriakët marrin në dorë zgjidhjen e problemit të strehimit. Taksa për këngëtar dhe muzikant, artistët në sitën e tatimeve. Regjistrimi i kontratës së qeras dhe nën qeras, procedura dhe tarifa për marrjen e shërbimit, ku i gjeni në Tiranë shtëpit me çmime më të lira. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Qeveria teknike për zgjedhje të lira u intereson të gjithë partive politike, vetë qeverisë dhe qytetarëve. Nga Dom Gjergj Meta, dikur vije në kish, tani je ushtari të fortëve me X6. Nga Enver Kushi, Mojkom Zeqo, demoni i fjalëve të trishta. Nga Zyti Dervishi, lente të ndërveprimit simbolik. Këshilla mjekësore, disa mënyra për të mbajtur në kontroll hipertensionin pa ilaçe. Klubi i Ballkanit veçon një artikull nga Enrico Ceko për mushkën, mushkat dhe aktualitetin. Gjugji i rrugës Filodramatici, kush është Enrico Kuça, shqiptari që sundoi 50 vjet Italinë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard zbulohet dokumenti. Foli për prallë Sorosiane, Fleckenstein rezulton në listën e aleatëve të fondacionit në Parlamentin Evropian. Eurodeputeti Fleckenstein, Berisha mos flas për prallë Sorosiane. Përgjigjet ish kryeministri, deklarata e ngutur dhe e pabazuar, për Soros ka dokumenta. Parlamenti Evropian thellon hetimet për megavillën e Vllahutin. Eurodeputetja gjermane e vendosur të shkojë deri në fund. Përgjigje për 11 pyetjet e detyrueshme për ditën e nesërme.
Meta, parlamenti pa opozitën nuk ka kuptim. Zbatimi reformës të drejtësisë do kushtetueshmëri, ligj dhe transparencë. Vendimi i qeverisë, indeksimi pensioneve, ja cilët përfitojnë, zbardhet shuma për çdo kategori. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin jo vetëm qeveri teknike, por dhe ndryshim rënjësor të kodit elektoral. Nga Brikena Bogdo, deformimi mekanizmi zgjedhor. Nga Ndriçim Mehmeti, mos u çuditni kur moralin e bën dallaveraxhiu dhe maskaraj me kostum zyrtar. Dita e 5 në shesh, Basha, jo pazar me zgjedhjet e lira, nuk ka kthim në parlament pa qeveri teknike. Trafikimi, BBC, Shqipëria furnizuesi më i madh i viktimave të trafikimit njerëzor. Ku përfundoi megaprojekti porti transoqeanik të Kavajës? Çfarë po ndodh? Në brendësinë e gazetës Standard sot është suplementi histori dhe arkiva. Mbretëreshat femra që sunduan Egjiptin e lashtë për 3000 vite janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Rilindja Demokratike, 2 miliard euro nga drogat tek zgjedhjet, denoncimi OSBE-s, Bohart, qarkulloi më shumë se 2 miliard euro para të pista, pra ekziston në risku se këto para mund të përdoren për të blerë deputet. Me prodhimin e paligjshëm të kanabisit me përmasa fenomenale, shoqëria përballet me probleme të ndryshme. Marshim biblik. 9 personat në grev kanë hipur në karroca dhe së bashku me 40 të tjerë janë nisur në këmbë drejt Tiranës për të përshkruar 120 kilometra vetëm që zëri i tyre protestës të dëgjohet në sheshin e Lirisë. Asnjë pazar me protestën. Basha. Kjo lëvizje popullore që ka nisur nuk do të ndalet. Lubonja, bashkim me protestën. New Europe, Vila Vlahutin me dy fishin e çmimit. Berisha, nëse Rama nuk ikën, e heq protesta. Nga Frokçupi botohet artikulli 4 stade në ditën e 5 të protestës. Nga Erla Mihilli, një përgjigje për Arban Axharan. Nga Sokol Gjoni, Partia Demokratike e thirrur në një mision historik. Nga Arben Gabraj, një detaj nga 20 shkurti, janë titujt e faqes së parë të Rilindjes Demokratike. Gazeta Integrimi qelet me titullin Zbatimi reformës në drejtësi, Ilir Meta, Kushtetuta, Ligji dhe Transparenca, fjalët kyçe. Mblidhet kryesia lëvizjes socialiste për integrim. Diskutohen dhe merren vendime të rëndësishme pas kompletimit të strukturave organizative. Zgjidhen kryetarët e komisioneve pranë komitetit drejtues kombëtar. Dialog për të garantuar standardet më të larta në zgjedhje, vendimtare për të ardhmen evropiane. Kryetarët e komisioneve, lista e tyre botohet e plot në faqen e parë të gazetës Integrimi. Panariti, mbështetje financiare, nxitja e grave të zonave rurale në sipërmarrje zbut varfërinë. PNUD-i dhe United Nations Women mbështet gratë që ndërmarrin iniciativa për sektorin e bujqësisë. Petrit Vasili, roli dhe forcimi i shërbimit të provës, vendimtar për integrimin e të dënuarve dhe uljen e mbi popullimit të burgjeve. Ilir Meta me kreun e Komisionit të Politikeve të Bashkimit Evropian në Senatin Italian Kiti, forcim të bashkëpunimit midis Kuvendit të Shqipërisë dhe Senatit të Italisë. Konferenca për mediat e raportusit për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Fleckenstein, zbatimi reformës në drejtësi dhe standardi zgjedhjeve, kushte për negociatat, janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, paqe me Halilin, Kola, Tirana u vodh në derbi. Ish sulmusi legendar takon presidentin, Rubio ka të drejt, jap se jam kritik. Flet kreu i klubit Bardhe Blu, nuk ka kriz, shlye 168.000 euro borxhe. Juvia pjace lartë, Allegri, është vetëm fillimi. Flamurtari, arbitër maltez ndaj Tiranës, Idrizi, prestën aja penalti. Korabi, Qela dhe Sheta, u zhdukën parat e premjove, shtynim autobuzin rrugve. Kuksi, Gjici, jemi për rekord, Partizani nuk na mund dot. Zien Vllaznia, akuza se do fitoj Skënderbeu, këshilltari bashkiak hedh dyshime, Gjyrezi, dashakeqësi ndaj klubit. Legionarët, bale e gol para Debjazit, hyka e bën sefte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kombëtarja, prezantohet fanella e re, Duka, festa mbaroi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes.
Dhe tani si gjithmonë në ftojnë në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do ftoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.